Të dashur miq, jeni duke u shoqëruar me programin e mëngjesit me Mëngjesi Kosovë këtu në Radio Televizionin e Kosovës dhe ashtu siç e keni kuptuar, pra sot është një festë shumë e rëndësishme, është festa e Kurban Bayramit dhe kryesisht për këtë festë në vazhdim do të flasim me Fitim Flugaj, kryetari i shoqatës humanitare Bereqeti. Mirëmëngjesi dhe mirëserdhje. Mirëmëngjesi dhe mirëserdhje, urime Bayrami. Gëzuar festën. Dhe gjithë teleshikuesët tuaj, lejoni që t'ju shpreh urimet më sinqerta dhe të lutemi për të gjithë që të mbizetroj paqja, mirëkuptimi, dashuria dhe gjithmonë lumturia në mesin e gjithë popujve. Urojmë. Gjithashtu kemi të ftuar Samir Ahmetin, profesor në medresen e mesme Alaudin. Mirëmëngjesi, mirëserdhje. Urime festa dhe për juve. Gjithashtu dhe juve. Të fillojmë me juve, zoti Ahmet. Si shihni ju festën e Kurban Bayramit? Po, festa e Kurban Bayramit është një festë madhështore, e cila karakterizohet me shumë faktorë, duke pasur në konsiderat edhe kryerjen e njërës prej shtyllave të fesë islame që është fjala për haxhin, e cila është e shoqëruar po ashtu edhe me ditën e Arafatit, një ditë jashtëzakonisht me vlerë të veçantë. Po ashtu, festa e Kurban Bayramit karakterizohet edhe me prerjen e kurbanit, për të gjithë ata të cilët kanë mundësi materiale. Po ashtu, kjo festë shoqërohet edhe me vizitat mes të afërmve, të miqve, dashamirëve, fëmijëve. Gjithashtu, festë e cila mbizotron një mirësi e mirëfillt në mesin e të gjithë besimtarëve, festë e cila ka porositë e veta, prej cilave që të gjithë ne përfitojmë pa dallim nga mosha, festë e cila ndërlidh anën edhe shpirtërore dhe atë shoqërore, nga se për çdo obligim fetar të cilën ne kemi dhe e përjetojmë apo edhe e kryjmë si obligim fetar duke pasur për synim zbatimin e urdhrave të Zotit, të gjitha këto urdhra mbrapa saj qëndron edhe mirësia dhe urtësia, nga të cilat shpresojmë gjithherë që ato të jenë reflektuese në mesin e shoqërisë tonë. Çfarë duhet saktësisht bëjnë ndoshta besimtarët islam, përveç vizitave që do të kenë ndoshta tek familjarët, tek miqt? Po, kjo festë duhet të jetë e përfshirë fillimisht me kryerjen e obligimit fetar, për ata të cilët kanë mundësi kryerjen e haxhit. Kur kemi të bëjmë me haxhin, kemi për qëllim vizitën e vendeve të shenjta në një kohë të caktuar, me rituale të caktuara, e të gjitha këto shoqërohen me sinqeritetin të cilën e kemi gjithherë në jetën që e bëjmë për kryerjen e këtyre obligimeve. Po ashtu, kemi për obligim që të kryejmë edhe një obligim tjetër fetar që është prerja e kurbanit, i cili është i veçantë për shkak se edhe titullohet apo cilësohet me këtë emër të cilin nuk mund ta ketë kafsha tjetër jashtë kësaj festeje. Po ashtu besimtarët solidarizohen nëpërmjet kësaj feste apo duke përjetuar të mirat e saj, që të jenë pranë njëri tjetrit, që të mirëkuptojnë njëri tjetrin, që të vizitojnë edhe mos kursen as pak në paraqitjen e tyre të buzëqeshur në veçantë ndaj fëmijëve. Zoti Flugaj, shoqata juaj do thotë për disa vite njihet edhe për humanitetin e saj që tregon. Dhe a mund të na tregoni ndoshta fillimisht se si e bëni përzgjedhjen për të ndihmuar këto familje, që ju vazhdimisht e bëni ndoshta? Në fakt ka shumë kritere për përzgjedhjen, por shoqata humanitare Bereqeti faktikisht ajo është një shoqat, ta quajmë një pjesë e bashkisë islame, por është sektor humanitar që po vepron vazhdimisht dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Mirëqenies dhe drejtorisë dhe qendrat sociale në mbar territorin e Kosovës, po edhe pak më gjërë, do thotë, sepse kemi përfshirë edhe Shqipërinë veri lindore, është, do thotë, ajo e mira e kësaj pune se Ministria po na ndihmon për zgjedhjen më të lehtë, sepse ata normal kanë edhe ekzekutivin e tyre, të cilët kalojnë nga fshati në fshat, por kemi edhe një kriter tjetër, normal kemi imam ton në parafërsisht 800 xhami, të cilët gjithashtu i angazhojmë her pas here dhe ata na ofrojnë listat me familjet
më skamnore që quajmë ashtu, ose që janë më në krizë. Ky është një lloj kriteri, por kur kemi të bëjmë me Kurban Bajramin, mishi i kurbanit përfshin të gjithë qytetarët. Dhe thotë, prandaj edhe ajo ndarja më e mirë që konsiderohet në fenë islame e kurbanit është që ndahet 1/3 për të varfër, 1/3 për miq, shok, dashamir dhe farefis dhe 1/3 për familjen. Që do të thotë se këtu në mishin e kurbanit nuk ka të bëjë vetëm i varfëri, kanë të bëjnë të gjithë qytetarët tjerë, do të thotë nuk dallon. Përderisa të ndihmat tjera, siç kemi bërë me diku mbi 500 fëmijë bonjak në mbar territorin, kemi veshur nga këpucët deri tek do të thotë pantallona, çorapë, këmishë, bluza kështu me radhë. Janë këto gjëra tjera të cilat përdoren për fëmijët bonjak, për familjet e varfra, pako ushqimore kështu me radhë, do thotë për gjithçka që ndoshta kanë nevojë. Gjithçka që kanë nevojë që ta festojnë sa më dinjitetshëm këtë festë të bekuar. Po, me që nëse sot është festa e Kurban Bajramit, sa familje keni gëzuar dhe ndoshta që edhe ata ta kenë sot sofrën e begat, falë jush. Falë Zotit dhe gjithë aktivistëve. Bereqeti kësaj radhe ka shkuar me një projekt pak më ndryshe dhe para Bajramit kemi therë kafsh, jo si kurban, sepse ato nuk janë kurban, po për hir që t'ja mundsojmë sa më dinjitetshëm që ta festojnë Kurban Bajramin. Do thotë ka shkuar diku te 2000 familje vetëm nga këto. Por ndryshe sot që nga ora 12 do të fillojmë përsëri shpërndarje të mishit, gjithandej në gjithë Kosovën, nëpërmjet aktivistëve dhe në veçanti këshillave të Bashkisë Islame në mbar territorin, ku i kemi diku mbi 20 këshilla. Dhe kështu që për ta përfshirë gjithë territorin nëpërmjet tyre dhe me të hasbashku do të arrijmë që të shpërndajmë. Vitin e kaluar kemi shkuar diku te 800 ton mish, këtë vit shohim se si do të shkojë puna. Zoti Ahmeti, flasim pak për se cila është historia e therrjes së kurbanit, sepse jo gjithçka mund të therret apo jo. Edhe këtu duhet të ketë ndonjë kusht caktuar. Se kush ndoshta mund të therret, kush jo, cilën ditë. Po, duke patur parasysh se obligueshmëria e prerjes së kurbanit ndërlidhet me fillimin e njerëzimit përkatësisht njeriu të parë, Ademit alayhis salam, konkretisht me 2 bijtë e tij, të cilët obligohen që të presin nga një kurban, po ashtu historiku që reflektohet i kurbanit është prezente edhe tek pejgamberët e tjerë, siç është fjala tek Ibrahimi alayhis salam, që ndërlidhet me të birin e tij Ismailin alayhis salam. Ky fenomen vazhdon tutje tek pejgamberët e tjerë derisa arrin tek pejgamberi jon i fundit Muhamedi alayhis salam, i cili fenomen apo obligim vazhdon tek pasuesit e pejgamberit ton dashur Muhamedit alayhis salam, të cilët që të gjithë obligohen në prerjen e kurbanit duke pasur në konsiderat kushtet materiale të gjithë atyre të cilët me prerjen e një kurbani nuk ngushtojnë financimin e familjes me rastin e prerjes së atij kurbani. Gjë që dallon rëndësisht me obligueshmërinë edhe të haxhit, nga se për haxh konsiderohet një shumë pak më e veçantë apo më e madhe në krahasim me prerjen e kurbanit. Kurse kurbani përkatësisht mishi i tij duhet shfrytëzohet ashtu siç na rekomandojnë edhe parimet e shariatit islam, që t'i përmbahemi atyre, duke bërë prerjen apo shpërndarjen edhe menaxhimin e mishit të kurbanit tek familjarët, ashtu siç kolegu e sqaroi, tek të afërmit, po ashtu edhe tek fëmijët. Kurse sa i përket asaj se çfarë duhet të prehet prej kurbanit apo prej kafshëve, të cilat janë të lejuara për të quajtur me emrin kurban, janë kafshët e buta dhe jo ato të egra. Tek kafshët e buta përfshihet delja, në qoftë se apo dashi, nuk ka rëndësi gjinia e kafshës, po ashtu edhe tek lopa apo tek deveja. Tek delja apo dashi është një specifike veçantë që përcaktohet nga dietarët e jurisprudencës islame, se delja edhe në qoftë se është në moshën 6 mujore,
mbi moshën 6 mujore, mosha e cila arrihet pjekuria apo madhësia e trupit në mesin e kopes që nuk dallohet nga delet apo dashi në madhësi, lejohet që të prehet. Përkatësisht është e përcaktuar që të jetë 1 vjeçare. Kurse dhia gjithsesi duhet të jetë 1 vjeçare, ndërsa lopa duhet të jetë mbi moshën 2 vjeçare, po ashtu dhe devja, gjë e cila nuk praktikohet tek ne për shkak mungesës së këtij lloji të kafshës, duhet të jetë patjetër mbi moshën 5 vjeçare, edhe kështu në këtë formë mund të realizohet prerja e kurbanit, por duhet të kemi konsiderat se pjesëmarrja në kurban më shumë se sa 1 vjet, përkatësisht në 7 vjet, mund të hyjnë vetëm lopa edhe devja, përkatësisht kafshët e mëdha, kurse tek deleja nuk lejohet përveç se 1 person. Mirë. Kur fillon thera e kurbanit dhe ndoshta deri kur lejohet që të bëhet? Po, duhet me pas parasysh që t'ju përmbahen me udhëzimeve islame, përkatësisht të dispozitave të shariatit islam, të cilat na vijnë nga dietarët kompetent, të cilët bëjnë me dije se dita e parë e therrjes së Kurban Bajramit është dita e parë e Bajramit, pas faljes, po, veç se ka filluar pas faljes së namazit të Bajramit, dhe për shkak të rrethonave dhe imponimeve të vizitave të ndryshme të cilat mund t'i bëjnë besimtarët, është e lejuar që të jetë koha e prerjes së kurbanit edhe ditën e dytë edhe të tretë deri me perëndimin e diellit të ditës së tretë. Vlen ta theksojmë që të mos shkaktohet ndonjë huti tek besimtarët se kurbani i cili blehet për këtë synem nuk lejohet të prehet në natën e Kurban Bajramit, për shkak se ajo nuk është e dedikuar për kurban, mund të cilësohet si një sadaka, një lëmosh e rëndom, kurse jo dhe kurban. Kurbani ka ditët e caktuara që veç i theksuam. Po, me cilat qytete keni shpërndarë ndoshta më shumë? Po, duke filluar nga pikat regionale, 7 pikat regionale, edhe duke kaluar në për gjitha qytetet tjera, dhe thotë. Ka përfshi gjithë qytetet e Kosovës. Kjo është e mira, apo jo? Po, normal, që t'jemi fair. Pavarësisht se është e vështirë. Po, normal, vështirësit gjithmonë janë, mirë po njeriu duhet t'jetë ai cili t'i sfidoj. Vështirësit t'a sfidoj jetën me problemet e saj. Por ky Kurban Bajrami faktikisht na bën që edhe t'i rifreskojmë marrëdhëniet në mes neve. Sepse në radhë parë, mishi Kurbanit, për cilin e foli kolegu, dhe për cilin e po flasë unë që do të shpërndatë një sasi shumë e madhe ti, nuk e ka vetëm qëllimin që të ushqej dikant, por ai edhe bën afrimin në mes të pasurve dhe të varfërve. Po edhe nëse nuk janë të varfër në mes miqve, në mes shokëve. Po tani edhe vetë, si që potencova, edhe si që e tha dhe kolegu, dhe thotë ajo pjesa tjetër që mbetet për familjen, kur afron është dita e Kurban Bajramit, bashkë me Fitër Bajramit, që ishte më herët, para 2 muajsh, sa këto e luajnë edhe rolin në aspektit social, sepse krijon një afërsi apo ndryshe edhe një forcim të marrëdhënieve, po ashtu e rifreskojnë edhe marrëdhëniet brenda familjes. Megjithëse tani kanë dalur këto mjetet e reja dhe njerëzit nëpërmjet pamjes vizuale, nëpërmjet telefonit, celularit, po arrin ta shohin njëri tjetrin, festojnë, të kremtojnë, të urojnë, mirë po megjithatë ajo do thotë prapë, po delse Kurban Bajrami dhe Fitër Bajrami janë 2 momente kur po ja kujtojnë që ta telefonojnë njëri tjetrin, t'i dërgojnë një mesazh, edhe nëse nuk arrin që të shkojnë për vizitë që do të ishte më mirë, sepse aspekti fizik kur janë afër njëri tjetrit, mund të këmbejnë më shumë biseda, mund të zhvillojnë më shumë më lirë dhe ti rifreskojnë apo ndryshe ti riforcojnë marrëdhëniet. Për shkak të kohës. Nganjëherë kur ka festa kemi pak më tepër kohë apo jo, që të vizitojmë edhe ata. Po, shiko, dinamika e jetës na ka bërë aq, do thotë na ka ngushtuar hapësirën e takimeve në mes neve. Do thotë kjo dinamikë e shpejtë nuk po na mundson që për shembull viteve 80-ta duke sikur po përsëriten ditët. Tani jo, po nuk e nxunë sekondin të zë orën, dhe ora të zë ditën dhe ikën. Mirë po, megjithatë,
festat, dy festat që i kemi ne besimtarët musliman, këto dy festa po na mundësojnë që pak a shumë edhe të shfrytëzojmë momentin që t'i vizitojmë të afërmit tonë, miqtë tonë, e sidomos me respektin që po jep edhe shteti që po na mundson edhe punëtorëve të gjithëve po ju mundson që ditë në Bajramit të jenë të lira, po ndryshe ditë feste dhe po ja mundson edhe këtë, edhe kjo është një e mirë që nuk e kemi pasur më herët. Që ne po punojmë. Kjo është një moment. Kjo është e mira, që t'jemi afër. Edhe kjo është Kurban Bajrami që na ka mundësuar që apo të bëhet shkaktar që ne sot edhe t'i drejtohemi teleshikuesve tuaj edhe bisedojmë së bashku me ju. Sa punëtora apo më mirë themi vullnetar janë pjesë e shoqatës Bereqeti? Shiko, ne të gjithë, thash imamet për shembull, imamet të gjithë konsiderohen si aktivistë të Bashkisë Islame, të Bereqetit. Sepse Bereqeti është i tyre, nuk është i imi për shembull. Kështu që thuaj kur është nevoja edhe mbi 800, sepse këtu po flasim për 800 imam. Po kur është nevoja kemi studentët e fakultetit të cilët vazhdimisht janë edhe shumë solidar, po dhe gjithashtu vazhdimisht vinë dhe tregojnë atë solidaritetin të tyre dhe vazhdimisht janë vullnetar të paparë. Sa herë që ke nevojë thënë, po kemi edhe shumë shokë, miq, dashamir, besimtar edhe njerëz humant po edhe nga fe tjera, jo vetëm nga ne kemi edhe shokë, dashamir edhe human, të cilët nuk i përkasin fesë islame, sepse ne faktikisht në punën tonë nuk bëjmë dallime as racore, as nacionale, as fetare. Sepse humaniteti nuk njeh kësi gjëra. Dhe kështu po në njëjtën kohë kemi do thotë donatorë të cilët faktikisht qëndrojnë pranë neve edhe nuk janë nga besimi ynë. Do thotë kjo më ka ndodhur vazhdimisht. Kemi për shembull donator nga Zvicra i cili nuk i takon besimit islam, por vazhdimisht nga pak tesha të përdorura, po janë shumë do thotë nevojshme për. Ai jep kontributin e tij. Po jep kontributin e tij. Do t'ja Ahmeti shpeshherë hasim në një keq kuptim nëse mund të them, sepse thonë që prerja e Kurban Bajramit bëhet edhe për shpirtin e një personi që mund të kemi humbur. Prerja e Kurbanit. Po, prerja e Kurbanit. Do thotë nuk është ky qëllimi i saj apo? Si çdo obligim tjetër, po ashtu edhe obligimi i prerjes së Kurbanit ka specifikat e veta, po ka mbrapa dhe urtësinë apo mirësinë, e cila do të jetë reflektuese në mesin tonë. Këtu tek dispozita e Kurbanit do të përqendrohemi në kryerjen e kësaj obligueshmërie pikërisht ashtu siç jemi të urdhëruar. Pra, jemi të urdhëruar të aprejmë Kurbanin ne si kryefamiljar për të shkarkuar nga kjo obligueshmëri të gjithë anëtarët të tjerë të cilët janë në kujdesin tonë. Kurse sa i përket të vdekurve, nuk duhet të kuptojmë se kemi kryer prerjen e Kurbanit për një anëtar të familjes që ka vdekur, vetëm në rast se ai ka lënë ndonjë porosi, përkatësisht ka lënë ndonjë pronë nga e cila shfrytëzohet, ashtu siç ai vetë edhe e ka shfrytëzuar, por jo asesi në cilësi të Kurbanit. Në qoftë se prehet ndonjë kafsh për të vdekurit tanë, për ndonjërin nga të vdekurit tanë, atëherë ajo duhet të shpërndahet e tëra, për shkak se ajo dedikohet si një lloj lëmoshe, por jo ta ketë emrin e Kurbanit. Madje shkaktohet gjithashtu një huti tjetër tek besimtarët se ata përqendrohen më tepër në prerjen e Kurbanit për të vdekurit edhe ja harrojnë veten. Kjo është një çështje e gabuar, kështu që vlerësoj se ka arritë edhe vëdësimi të gjithëve thuajse tani nëpërmjet edhe mediave, edhe nëpërmjet mundësisë së shfrytëzimit të internetit për të gjetur dispozita konkrete të cilat e përshkruajnë dhe pasqyrojnë Kurbanin dhe kanë arritë që ta kuptojnë se nuk lejohet të prehet në cilësi të Kurbanit për të vdekurit tanë. Në qoftë se kryefamiljari e ka prerë Kurbanin, ai e ka kryer obligimin pikërisht sipas parimeve të shariatit islam. Nga se kjo ka të bëjë me të gjallët, përkatësisht me dëshminë e falënderimit ndaj krijuesit për të gjitha dhuntit me të cilat neve na ka pajisur, dy për të bërë me dije
se shpërndarja e mishit të kurbanit dëshmon edhe solidaritetin me të gjithë ata të cilët nuk e kanë mishin në sofrën e tyre të ditës së Bajramit. Gjithashtu kjo duhet të reflektoj edhe në mirëkuptimin e ndërsjellët në mundësinë e vizitave, sadopak të shkurtra që mund të jenë ato. Zoti Flugaj, dim që shkalla papunësisë tek ne është e madhe dhe ju keni ndihmuar ndoshta familje të shumta, por keni ndonjë rast më specifik ndoshta që ju ka mbetë në mendje? Në radhë para të që thatë ju, neve ne kanë shpallur kampion, nën kampion, sepse Bosna ishte kampioni, ndërsa ne ishim nën kampion apo e kundërta, nuk e di, aty lexova diçka lidhur me këtë për papunësi. Bile edhe këtë arriti Kosova. Papunësia normal vrehet, sepse ajo reflektohet tek skamja. Edhe vazhdimisht vrehen në fytyrë se nuk janë nga ata të cilët do thotë kanë arritur në gjendje jo nga neglizhenca e tyre apo jo nga përtatësia e tyre, por faktikisht i kanë rritur fëmijët, të gjithë pa punë, vetë është pensionuar, gjërat kanë arritur deri në atë gjendje saqë duhet ta shtri dorën e kërkesës për lëmosh. Ajo që më shumë na plagos neve është të rinjët kur vinë dhe shtrin dorën. I ri, i shëndosh, nuk i mungon asgjë, nga aspekti psiqik është në rregull, por normal me krizë, me depresion. Kjo po na shqetëson vazhdimisht, sepse ne po shkatrojmë një ardhmëri tonën. Rinia është ardhmëria e vendit. Dhe nëse ne nuk jemi të kujdesshëm për ta, në anën tjetër nëse ai mësohet që të jetojë mbi krahun si paraziti ose parazit i prindërve apo paraziti i shoqërisë në përgjithësi, ai mund të shkojë gjithë jeta dhe të jetë një parazit i padobishëm në shoqëri. Do thotë, me një fjalë, neve që kemi të bëjmë me këtë, është një moment shumë i vështirë për të gjithë ata që merren me këtë lami, me këtë fushë. Edhe përkundër asaj se po vrejmë se mjaft ka ata të cilët dëshirojnë që të punojnë. Por unë për vete do t'i kisha dhënë fund, po t'kisha mundësi sot, sepse për këtë do t'a bëja nëse do t'arrinim që t'i punësojmë, t'ju gjejmë option që bjetën, apo opcion, apo alternativ që i riu t'a gjej veten e tij dhe t'a arrijë që të krijoj veten e tij, të krijojë familjen e tij. Shumë të rinj sot janë edhe shkaku i krizës, edhe shkaku i skamjes, nuk kanë mundësi as që të krijojnë familje, dhe kështu sillen vërdall, edhe ndodh edhe më e keqja do thotë futen edhe në për qoftë sokake të ndryshme, të cilat edhe i shfryzojnë ata që e duan të keqen apo ndryshe ata që shfryzojnë vetëm energji negative. Pra ka shumë raste që janë prekse, janë shumë do thotë të cilat nuk do të largohen kur nga memoria jonë apo nuk do të harrojmë asnjëherë, por megjithatë ne lutemi dhe punojmë që një ditë inshallah ky vend i ynë kaq i pasur, kaq i begatshëm, kaq me begate të mëdha nga Zoti, inshallah një ditë rinia jonë do të jenë ata të cilët do të gëzojnë të gjitha të mirat dhe do të kenë mundësi. Cili do të ishte ndoshta mesazhi juaj për institucionet, për qytetarët të cilët kanë mundësi që t'i ndihmojnë këtyre familjeve? Po mesazhi është, ne kemi edhe moton e bereqet, cila rrjedh nga mësimet fetare, që është se çdo gjë që njeriu e shpenzon, ajo pakohet. Ndërsa sadakaja, lëmosha, ndihma, sa më shumë që t'jep njeriu, aq më shumë shtohet. Sepse shtohen edhe Zoti shton begatin tek ai person apo tek ai shoqëri, po në njëjtën kohë edhe tek Zoti do të fitoj shumë shpërblime. Prandaj mos u bëni koprac, kjo është ajo porosi, duke filluar, do thotë gjithmonë njeriu duhet i drejtohet vetes dhe pastaj të tjerëve. Kopracia nuk do të gjej vend tek ne dhe mos shikojmë shumë tek pamja e jashtme e njeriut, sepse ne kemi shumë raste kur pamja e jashtme na mashtron. Edhe mendojmë se e ka gjendjen super që bjetën, s'ka ku shkon më mirë, por në fakt
ka probleme të mëdha. Prandaj edhe Zoti i fuqiplot ka radhit 8 kategori që meritojnë të marrin nga ndihma. Një për atyre është edhe ata të cilët janë të futur në borxhe, e dihet se kam bindjen se një pjesë shumë e madhe e qytetarëve të Kosovës janë me borxhe. Prandaj mos neglizhoni, sa herë që të keni mundësi, jepne, sepse Zoti është ai që na ka dhuruar gjithë të mira dhe për hir të Zotit jepne, jo për hir të njerëzve, sepse tek Zoti do të gjeni edhe shpërblimin. Kjo do të ishte një mesazh që do t'ja dedikoja të gjithëve. Mesazh shumë domethënës dhe me shpesh shumë të madhe. Cili do të ishte mesazhi juaj, me qenë se jemi në fund të bisedës, për gjithë besimtarët islam, për gjithë ata që po na ndjeken? Po, faleminderit. Përveç që dëshiroj që t'u auroj të gjithëve festën e Kurban Bayramit, dëshiroj që të jemi falënderues për të gjithë ata të cilët kanë kontribuar dhe kanë sakrifikuar nga më e çmuara e tyre me rastin e ofrimit të Kurban Bayramit përkatësisht prerjes së kurbanit, i cili mish ashtu siç u theksua dëshiroj ta potencoj edhe një element tjetër, ky mish i cili tubohet edhe menaxhohet nga Kryesia e Bashkisë Islame, një sasi e saj dedikohet edhe nxënësve të medresesë mesme Alaudin në Prishtinë, me 2 filialet e saj në Gjilan dhe në Prizren. Këto 3 medrese kanë mbi 800 nxënës, të cilët nxënës furnizor nga mishi i kurbanit, i cili menaxhohet dhe organizohet nga Kryesia e Bashkisë Islame. Mesazhi im gjithashtu do të kishte me qenë që të jetë një vazhdimsi e pandërprer e besimtarve të lidhur ngushtë me krijuesin përkatësisht urdhrave të Zotit, që të jemi në gjendje gatishmërie për t'u përgjigjur të gjitha atyre thirrjeve përkatësisht urdhrave gjatë tërë jetës, duke dëshmuar se ne jemi falënderues ndaj krijuesit, duke dëshmuar se ne edhe atë që e kemi më të çmuarën e sakrifikojmë vetëm ta përcjellim dhe ta çojmë në vend porosinë dhe urdhrat e Zotit, gjithashtu duke pasur në konsideratë dhe dëshirojmë të jemi solidar me të gjithë ata të cilët kanë kushte të vështira, të cilët kanë dëshirë jashtëzakonisht të madhe, jo vetëm që të prejnë kurban, por edhe të bëjnë vizitën e vendeve të shenjta, kryerjen e obligimit të haxhit, për të cilët lutemi që nesër Zoti t'ua mundson të gjithëve atyre që kanë dëshirë të realizojnë këtë ëndër. Po ashtu dhe porosia ndërlidhëse me këtë do të kishte me qenë që ne të jemi unik, të reflektojmë pozitivisht dhe në mënyrë që të kemi një mirëqenie të begatë në familjet tona. Dhe të mos jemi lakmitar, sepse kjo gjë po ndodh, kjo është normale lakmia, po. Lutemi që të ketë paqë, mbretore paqja, dashuria në mes njerëzve, mirëkuptimi dhe mbi të gjitha do thotë do të lutemi sepse në mbar botën tani kemi shumë konflikte, nga ky vend kemi të drejtë që të lutemi dhe të urojmë që njeriu ta vlerësojë njeriu dhe t'ia mundsoj që secili të jetojë me dinjitet. Pra gjithmonë të kemi parasysh dinjitetin e njeriu dhe kështu do të kemi mundësi që të jetojmë në paqë dhe në rahati. Faleminderit shumë për juve. Ju faleminderit juve për kohën që ndat me shikuesit tanë. Urime edhe njerë festa dhe uroj që gjithçka të ecë mbar sot. Edhe ju faleminderit shumë, urime të gjithëve. Faleminderit. Të dashur miq, këtu po e përmbyllim edhe këtë bisedë në studio, do të shkputemi me pak muzikë, pas kthehemi sërish.